O zot që mu kam bo thajt. Igli, heke zamër për aty se kopët. Ku shkoj kria me flajt, a? A? Shkoj kria me flajt? Po. Po? Bësë se po. Ku, veç në lugota qutë. E, katunore njarë, shpageta me bëk. Katunore? Jum, po, jam vetëm salqiqe, kupton? Igli, ku jetë i Shqipëris? Cili vënd? Po. Burrel. Qysh? Burrel është një vënd. Nga pjesa Veriut. Janë Veriore, dhe më thëmë ndajt Jugu dhe Veriut. A jenë nga të Pëliçanit? Ja, ja, është pjesa Jugu dhe. S'jam. Jam 24 karat malok. Qka? Ja, se kupto asë këtë gjatë, se të ta thaj mund t'y të shimë, se të përsi me ta shpjegu mund t'y. Mërë erën që asoj? Ha? Mërë erën. Jo, sështë, sështë i prishë. I ki hargjit krejt cigare ta? Mund t'kem nga jo, a i kujhja. A ta po të sosin? Qa të bësht e shi? Se se kena pas shumë. E që so paqeta na kanë lonë si vje si tërë? Nga tre. A ka nërë tre paqeta? Hmm? A ka nërë tre? Bo dy di që s'ka nërë. Dy ka nërë, dhe po? Bo dy di që s'ka arë duhan fare. Po, po, dy veç dy paqeta na ka nërë. Po më dukat. Nga dyja, nga tre, diçka e tijot. Shumë në kanë dhënë. Apo ki emocione se jenë në eliminim? Fare. A kam dash. Që t'jemë. Fare, absolutisht. Unë jam tip që se vras me jenë pras i legjeve, këtëm? Se më bëhë përshtypja fare. Edhe... Kur në jena thirë në dhëmë të kushe, kam dash... Dhe me thonë, thjesht nuk është... Nuk meret për basë, që të në minë është vetën. Pas se kam fare, dhe me thonë as i legjeve, se kam frikë fare, në minimin. E, a ki frikë që ki me dollë? Edhe për dollëja, për mu së është as i legjeve, seriosisht. Por që... E di vetën dhejtë kur mund të shkoj, dhejtë kur të shkoj, nuk e... Thëmë drejtën... Dolla s'dolla për mu mi afton eksperienca që hyra, s'kur edhe një ditë kisha ndenjë, kupta? Në atë lë mënyre si kam dashu me të regu vetën e kam të regu. E si bi pishma për asil dhe gjëje që kam bë. E di që s'kam ka bu në asil dhe momenti. Për asil dhe gjëje, kështu që jam regull. Edhe me dalë, se prasin një farë, kupta? E, a ki ti vlazni e motra? Kam vetëm një motë më të madhe. Veç një motër të madhe? Pa. Do me thonë djallë hasëreti ti. Pas jam su ma të frime, do me thonë që të lasdrohem, kupton? Oooo! Hajdeni! Hajdeni, hajdeni! Po, minë. Ropsh. Ej, për ku dush me ledzut e pikojit? Se kam të obligu me mua me ledzut. Bafni. Vëte, mua mu me nervoza, mora vesh. Përse kjo ajo? Te me mua nervoz. A kja thonë falem delit për budgetin që ja ku më rritën. 10% është. Për kusë ka thonë? 100 euro i ka thonë. Aaa, profa! Po, po, se... Falem delit. O profën kam thonë. Po. Prof. E di. Ja, di. Oj, Luan! Luan! Po? Shërëm se. Në të nësi.
Ta është garant, alo ma shpejt. Alo ma shumë, do këtë. Njeri mund me provavlu krejt që ka donë, nëse donë privit vetit. Ka njerë me nuhet se është zorra, më nëse donë, edhe 100% i sigurt me vetën edhe, e donë me përbalu në isa në banë. Se valojnë nuk është letë këto. Që si vakti, di para se me fjetë do të si lezojsha këto, kishë qefë shumë. Ta shmu më lezën, më stani. Jo, unë për lezoj për ta. Por, edhi për dodo më për lezoj për qitë pjesë. Në ashtë anë dhe e njim, edhi pi kamerës. Po, po. Po, dhe ju tani një të nkuaj në dëgjani, a bëdhen që ajnë këto. Mi dhe mirë që ju ka pëlqy libri, se libri shumë e mirë. Në i ma e mirë libri, a? Ja më për dodo më për lezoj. Nërë s'ta gjojnë ku këna mejtë. E qa... Bëftë mirë, Iglin. Bëftë mirë. Ok, pianisi me lezu qitë pjesë. Kur Ibrahimi mbushi 50 vjetë... 50 vjetë. Në fshatra kolera. Në qershor, disa ushtarë turqë që vinin nga largë për të shkuar në janin, ndaluan disa orë për të qlovë. Ata ulan dhe pinuj, duke futur gojët e hequra në qezmat prej gurit që kishte ngritur ajanit komneni, në mes të fshatë. Njëri prej tyre e kishte sjellë sëmundjen nga shkretëtira dhe pa ditur ja kaloi qezën së arjanitit. Ato me lezu t'jene pak. Apo në me lezu pak? Qështë ashtë? Një djalit vogël që lagu buzët atje i ofri barku si ka cek dhe ethet e padurush me ja shkatruan syt dhe veshët deri sa vdeq. Te kenjeta qezë mishte freskuar edhe Vasili, i cili duke vërtitur nga dhimbjet i kërkoj hanës
që ta mbështilte me batanie dhe ta diqte të gjallë për të mbytur mikrobin. Por Hana nuk pranoi dhe Vasili doli në obar dhe u ngul mbi një sfurk. Pas ti dha shpirt mbesa e vogël e Mihalit dhe e Zoicës, e cila nuk vuajti gjatë,